Administrata doganore ka në fokusin kryesor harmonizimin e praktikave doganore me standardet më të mira, duke lehtësuar tregtinë e lishme dhe duke rritur fokusin e analizës së riskut dhe kontrollit drejt fenomeneve të palishme si kontrabanda apo trafiqet, që cënojnë buxhetin e shtetit si dhe ekonominë e vendit. Instrumenti kryesor nëpërmjet cilet ne synojmë të arrijmë këtë qëllim është nëpërmjet analizës riskut duke përdorur inteligjencën artificiale. Doganat shqiptare kanë si qëllim të ndërmarrin një transformim të plot digital dhe institucional të frymëzuar nga praktikat më të mira të vendeve të Bashkimit Evropian. Objektivi kryesor është kalimi nga kontrollet reaktive në një administratë doganore parashikuese të bazuar në të dhënat që mbledhim dhe duke analizuar këto dhënat për nxjerrur ato faktorë që janë me risk. Sigurisht që shtyllë kryesore e kësaj qasje është inteligjenca artificiale, e cila mund të ndihmojë për të analizuar deklaratat doganore, sjelljet tregtare, si dhe dhëna tjera logjistike që ndihmojnë administratën doganore për të vlerësuar siç duhet riskun, si dhe për të analizuar siç duhet vlerën e detyrimeve që duhen paguar nga çdo shoqëri tregtare në raport me administratën doganore. Sigurisht që këto sisteme kanë mundësinë për të mësuar vazhdimisht nga rezultatet e inspektimeve, duke rritur saksinë, duke reduktuar kontrollet e panevojshme dhe duke forcuar luftën kundër kontrabandës dhe mashtrimit fiskal.